Tash mirë çakullimi kena pas vitin e 2021, që tash për momentin për shembull jena dikon te 15 milionë. So e na konë dhe so jem, kjo është diçka që se arrin azemoni vet aty. Kur kena bosit kompanie na konë 4-5 në fillim. Tash jem dikon për 100. Tash unë po do me të pyet pak, a vazhdove me punu hala me vllaznia, dole me hap biznes në vetë, se unë e di që funksionon tash edhe me biznes tondin. Jo, bro, ja në atë aspekt mirë ekip, po unë dola e mora thash se vllaznia mi në atë aspekt e majtën shumë gjatë, po kur e poshën edhe pak çapolypit, e mora në 2019 thash apo ma lëni mu pak, se mu tash më rani pak. Ta rani, a? Po dhe, Okej. se vllaznia kemi më të mëdhej. E menaxhun domethënë bënë kam bënë menaxhim super, po unë i kisha kritikat e mia në stop. Edhe që tentoisha gjithë që mundet edhe më mirë. Apo na tregon pak për biznesin po atje. Çka punoni, çish punoni? Na jena një kompani BBM, e ka emrin? Besnik Besi Mehmet, i bjen. Si krejt shqiptar po mdoket që ja u lojnë emrat e krejt vllaznive bashk. A ke pas e lojnë me mbiemër ose i lojnë me shkronjat e para të vllaznive? Po normal. Super. Normal, që na simbolizon më shumë Po. është. Dhe më si firmë kur e mur emrin BBM, GmbH, e qelum si GmbH tani, që i bjen edhe këtu si SHPK. Po. Edhe ja nisëm tani në drejtim me marrë edhe punë vetë. Se që kjo konë sfida me e madhe e këtë shqiptarëve atje, që me orë deri te mundësia e projekteve direkte. Jo me konë një kontraktori i ku më di çfarë firme, po me pas punë direkt. Po. Edhe kur e morë vetë në dorë, a të dëk ma e lehtë, a ma e vështirë. A tha që nashta vllaznia pas kanë bu ma mirë, a tash tepe bën ma mirë. Kush ja nisi me punu ma shumë tani? Jo, ne mora edhe gabimet e tyne, edhe gabimet e shumicës njerëzve që i poshtë, dhe nuk i përdora si gabim, po e përmirësova. A mor men çu keni fillu, sa u dash investim për fillim ashtu? Në fillim kur kena hap me 12 gusht, më thonë, vitit 2019 kena hap kompaninë me 25.000 euro që do të më shtinin to si kapital. Edhe që do konë starti jonë, domethënë. Jena konë në fillim si me 4-5 veta. Edhe kena vazhdu, domethënë, të marrë punëtor të ri, të tentu me urrit. Ti përmend fillimin me sa keni nis. Tash jena në vitin 2025. Sa ke mujt me a dal me nxjerr parat e tua ose sa ke mujt me fitu prej kësaj pune. Është normal që secili kur fillojnë ani punë, presim që me fitu pa asaj pune. Ja, në fillim kur investuam na nuk ke edhe shumë investim më, se ke veç vazhdimi i biznesit vllaznive. Nuk ke diçka që unë e pota një borxh dikun e mora edhe më janis biznes, por ke shumë çakullim por. Në atë aspekt nuk e patëm problem, po kur ja nisëm me bë, domethënë në atë vakt që nisëm me çato financimin që e bënëm të parë 25.000 euro, tash e kena nxjerr shumë festë, domethënë nuk është. Sa po bën që kjo shumë festë, po më duket keq që do të kthyen të menu sa ka fitu. Ja në fillim tash me skeru pak edhe me dole edhe në temën ashta me dole edhe pak pe vetës, me atë modestin për shembull. Në fillim kur kena filluar në 2019, në 2020, në 2021 kena pas vështirësitë tona domethënë në lodhjet. Në 2021 me bëni krahasim shumë thjesht, kena pas dikon për shembull 500.000 euro tyra, që i bjen kjo tyra domethënë të firmës si në atë aspekt që bjen kjo për shembull me pas tyra firmës të fillestare ose që kemi gjatë të vitit për shembull, gjatë të vitit si përfundim sa keni arrit me fitu. Jo me fitu, po çarkullim, okay. 500.000 euro çarkullimi kena pas vitin e 2021, që tash për momentin për shembull jena dikon te 15 milionë. Në atë lëvizjen që kena bërë shumë. Edhe jo veç na, po në përgjithësi si shqiptar 5 vitet e mbroma, 6 vitet e mbroma kam pas një ngritje shumë të lartë. Sa një shkrenar që për një periudhë kaq shkurt ke mujt me arrit që me fitu prej punës tane? Unë jena shumë krenar, se me fol me gjermanë dhe me çata njerëz që na japin punën neve dhe kur bjen tema sa e na konë dhe sa jem, kjo është diçka që se arrin azemoni vet aty. Me sa punëtor tha që keni filluar dhe sa ekip momentalisht? Në fillim kur na dalën, kur kena bosit kompanie na konë 4-5 në fillim. Tash jemi dikon për 100. A janë shqiptar, a janë gjerman? Se po më duket shqiptarët e kanë atë mendimin që me punu me gjerman është më mirë. E te, a i ki shqiptar, a i ki marrë gjerman punëtor? Ne kemi 90% shqiptarë, domethënë një 3-4 so më thon, plus edhe në Peru, so punojnë në zyre aty 90% janë shqiptarë. Qysh është me punu me shqiptar për këta që vinë prej Kosovës në Gjermani, edhe që mandej fillojnë me punu, a janë punëtor, se shumica thonë që kur po shkojnë anë tani po përtojnë me punu, se na mësu këtu në Kosovë pak më lehtë me pas punë. Jo, unë isha të kundërtën komplet. Çfarë punëtor që kena marrë na me ku, në stop, edhe kena marrë përmes viza ndryshme si slovene, si gjermane, kur janë ardhur atje në fillim, unë kam vërejt në shtë edhe që u konë edhe qelë si suksesi të konë edhe bashkëpunimi me punëtorin. Jo me po ato si pol që
bën çka ti thush ti, po me pa një farë mënyrë bashkëpunëtor. Edhe në atë formë e kena kriju edhe klimën në kompaninë tonë që çdo njëri në vetën si në shtëpi vet. Edhe ka një farë vullneti, një farë synimi që në fund vitit kur dolëm, e kena rritë atë synim bashkë. Pa do asnjë.